A vun, a e don? Vuj. Vun. A ma shumë vun një femër a një moshull sipas teje? Moshkulli. Moshkulli. Pse? A ma shpejt e harron moshkulli femnën a femna moshkullin? Na është ti femna moshkullin? Që ambulanca erdhën? Po. Jo zjarrfikësat, edhe me ta nal zemrën. Se ju kall zemra. Qysh je? Mirë. Me dash një që i ke punë. Hala Allah, ma? Allah. S'po ecë ku qysh? Jo, po A u data? A një do hala ju? Mirë, mirë, mirë. Hë? Mirë. Me çka merresh? Kallzona? Muzikë. Muzikë. Pa, Çfarë instrumenti bjen a knon? knoj. Knon. Çfarë zhandri knon më shumë? Kes jetën në zonë. Se be po. Ah, po s'duhet pa qarin. Çfarë zhandri knon Kishëm kallzona? një. Ah, po. Kishëm dënë. Me të njëjtën shkon kjo punë, me të njëjtën shkon. Me çfarë Rap. zhandri knon? Rap. Po. Yeah. Dy rima shpejt. Ja, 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 ja. ja, po, po. Që, ani që të shtu më ndeli muzikë, pju ka. Qysh thirret konga kallzona? Lorfi, Lorfi. veç për hatër tem. Ku mund me gjetë vëlla që të dojmë ngu kongën Në YouTube, tonë? Çfarë në TikTok, Instagram, për dashnia qysh? Twitter, ka dush. Po, Ka për dush. dashni. Çi ki snapin kallzoj? Ja, s'kam snap. Na kam shej. Na kam shej. Do të thonë për dashni e pasi çit kongën. Po. A vun, a e don? Qysh? Vuj. Vun. Fort. Vlla çko tregom. Për shembull, tekstet e muzikës, a lidhen me dashni në jetën reale apo veç hajde ja fut një kat? Drejt kallzoj. Jo, lidhen, ka pak lidhen. Me jetën reale. Do të thonë ty ta pas kanë thash shpirtin, që pasi shku ki tekstin e kësaj konge. A e thotin e, kallzëm drejt. Wallahi, ai që thotë jo rrenje, më thotë dhënë. Ja na tha, Pasha që Zotin e gjithë, madh. si pa shku. Tregom vlla çko, ama shumë vuni femën a një moshull sipas teje. Moshkulli. Moshkulli. Pse moshkulli? Pse? Po femna bo dy herë gjirë sheshit, e kryti ato dy. Po thu që dy herë, A unë e te e sillmi të nditën. po thu që e me dy gjëra e gjen tjetrin, a? Po që do. A ma shpejt e harron moshkulli femnën a femna moshkullin? Na është ti femna moshkullin? Femna moshkullin. Tregom vlla çko, që sa kohë je lëndu? Je, ko, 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 ko. Ka ku, se dhënë Allah që konja 5-6 vjet që ka hit. Adoleshenca bo shkolla mesme. Ja, Me rini. Ju kena përvjel punës, parës. A ki mujt Suksesi. me dasht mo në femën tjetër? Po, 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 Sa dusha? po, më po. Edhe na t'jem pare që të më ajo kishte kthy eksit a vet? E jo, Jo. Kur? kur. Ta kam vlla, se në kam marrë bëj si pyetje, po Po e më di, hallall po, vlla. po, E, di qa jeti. Po më hallall pa çdo. Tregom, a e tradhova a tradhej? Jo, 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 kësi, ja. Pse u Ja, dot? Pse u dot? Kur s'hec, hec. Sec. Sec, hec. Mu do, Mu do be ma mirë. mi do 10 ditë që thoj. Ma mirë, shumë ma mirë. Vlla Ma çka? pasht, ma halal. Ma pasht ma hallall. Kom shumë pyetje në mend me të vet për dashni. Po të vet tash ma sitnora, tash s'kam çka më duhet me ikti muhabeti. Apet sa apet. Që ambulanca erdhën? Po. Jo zjarrfikësat, edhe me ta nal zemrën. Se ju kall zemra. Edhe me nal zemrën se i të vloga. Vllashko, tregom sa kongë ki të publikuar tuat? Një. Një. Çka është e parë? Jo, e dyta. E dyta, po. edhe një. Tregom Kam shumë të punume, po a bedin këna dosht mi pak ma seriozisht. Edhe puna një menaxhmentit që i dam rrugë që tash e mi me një tjetër, jam shumë okej. Qa puna këtu në menaxhera dhe vëlla një rat me menaxhera s'po bëheni. Jo që janë të këqij. A bedin? Po tash ti nvorët këtë puna qysh te mirrësh vesh me ta. A ki na i kongë dedikim vllashko? Jo. Mendova pyetën në të ardhmen. E, jo, Si qa ki më i me dedikim? dediku është për një djalë miqës tem. Që se kam, o kënej që ato më i Ushllime, do të Tjetër, inshallah ta faleminderit. bëjmë xhenet bashkë. Kur gjë tjetër, veç. Vllashko, po kthehemi prap dashnisë. Kthehemi. Ti ma e mirë, ma e nxehtë, ma e ngrohtë që domethënë ta kënaq shpirtin kur fol për dashninë. A i në lidhje sot? Pu. Pip, Pu. pip. Po, pu, ko kanë lidhje vllashko. Që sa i Stash lidhje? se janë më vlo. Po jo, vlla. Po vresh vëllon në çehre që Po ki. se janë vëllo. Ani po që kallëzosh sa femna i ki burr? S'kam. Sa i ki? A, një. Një. Ra, do më thonë që po, paska. Apo dhe, qa po thu kamermani pak? A që ne do, po më qysh dalim na, po, na sillna që të punë e kena, na punë më të mos dina me bo, vlla. Je në lidhje, vlla, që sa ku je në lidhje? Kallzoj Arlindit? Pip, Pip, që 6 muaj do më thonë. pip. Qysh më ec, vlla? Mirë. Mirë. A ki njet me lon? Jo. Kur të bosh më i famshëm, Jo. që lez, bën Jo, koncerte jo, e sene. jo, jo. Se ki njet me lon, Ja. kush qysh është? Zvyn as porja, as fama, as kur gjësh, kur se ki shpinë rahat. Ani Jo po- se thirrë, ja. Pse? Ja, në There, zonë there. është, ja, në There, zonë. there, vish ti jam. Ja, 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 ja. Në Sa zonë. dushëm. Ja. E di që në zonë s'ma qelë. Çka kishe pas si pra me thon exit publikisht tash? Qa mi thonë? Çka kishe pas si me thon? Qa mi thonë? Qa dush më duhet Po s'kam qa i thonë valloj, me dosh mi thonë, Ja, isha diçka, kon me të. atë kam e diçka pa i thonë exit, pa i thonë në Jo, fytyrë. Ja, ja, hiq sen. S'kam Kejt ja kom thonë. Kejt ja kjo. Kejt. Çka kishe pas qef me Po thon ku e femnës tonë në godë, këto po, momente? A? Çka kishe pas qef me thon femnës tonë në këto momente? E din që e du, e di që më dën. E dojmë njëri tjetrin. Që sa kohë jeni lidhje, vlla? Kod, s'ka shumë. Përafërsisht. Mos e thuj, 3-4 muaj. 3-4 muaj. Unë thash 6 muaj, nuk kam ngat më qellu vlla çka. Vlla çka do zoti inshallah shumë me 10 femna. Unë ta du të mirën. Respekt, vlla mos e lam. Për të mirë. Kur pisha për më duhet me qesh. A me bateria, pa bateria? Valla do jenë pa bateria, a do me bateria. Pse po t'vjen me qesh? Pse unë kam qenë në burg, 81-shën. Për? Dy vjetë e gjysë, po. I vetmi prej komunës të Obiliqit, kam qenë unë. Tani në koha një prej si bosi një edhe për demonstrata. E nuk më kanë dënu serb, po shqiptar më kanë dënu. Ahmet Ahmeti. Edhe kur ka shkru gazetari për mua natën nonën, ai ka thënë, vala, ekosistemi, që është ekosistemi, po ke mujtë dy muje, jo, dy vjetë e gjysë. A ka ma keq se mu dënu prej shqiptarit? A? Unë i kom aktgjykimin e kom, ai, ai the shkruj ka të, e, unë me val, vala, unë e, ekosistemi, që është ekosistemi, po, e këta të rritë, ma, marrë që po bojnë. Do të më marrë vesh një herë për shqipë. Kemi ujta shumë e me shku tash më, më bo, më bo, më bo gëmarlak në veti. Cilat janë shqetësime që i ki ti? Që Për ta- Obiliq. Kur pini që ta që po bojnë. Që to janë shqetësimet e mia. Ti s'u mune mu marrë vesh? Jo, dhe po që aja. Qysh? Unë nuk e di qysh për para qysh kanë jetu pleqt. A ma mirë ka qenë që atëhera që tash? Atëherë bile ka pas besë, ka pas fjalë, ka pas asy, tash krejt në rrenca. E këta diasporës, a janë patriota? Unë jam i diasporës. A, se sa ku je jashtë? Ha? Se sa ku je jashtë? 35 vjetë. Cilin vend? Të Stuttgarti që ti, Karlsruhe. Qysh është jeta në gurbet, të trego? Falsh për je, Ha, thuje. Thuje, thuje, më staj. Ma keq. Bolle kiqi se sheh kërkotonin, se si, si e taman nuk o zemra e plot. Apo ka patriota në gurbet? Ma A veç ku po zhërre, vinë këto? tonë rrejnë gjyks. A rrejnë edhe atje, veç ku po vinë këto? Po, jo, edhe atje, atje, jo, edhe ma shumë, për para nga ishin jo, atje në demonstrata, jo, atje. Se atje po thojnë veç punë ka. S'ka as flamur, as patriot, as... Jo, ko, ko, tana ko, tana. A të ka shku mendja me u kthy në vendin tënd? Kthena, unë e ku marrë, Po është për gjithmonë kështu. e ku marrë shtëpi, po edhe kthena për gjithmonë, se çka ka. Jem penzion, Me lëshu Gjermani. po, penzion jem, A kështë mujtë që m'ja dalë, me qëtë jetë që e kemi. po, kisha mujtë. Cili është momenti më i vështirë që kom për ty? Në jetë. Kur, kur jem shu për i bukës, më kanë dhënë pasaport, shqiptarët. Mu ka dashtë si jem s'lajmu, jem shku në Kroaci, e tani vllau ma kish paru ato kur më kanë marrë mu në burg, atë fletën e pasaportës, e tani kur kam shku atje, jam tha po prej gjysore apo vjen nesër, thash çfarë nesër që ku jem këtu, sa kam shku në sa me tha te Shelli, e kom marrë gazetën e lexoj kur jam tha pasaporta juve u krytha. Po nuk kanë dhënë pasaport shqiptar. Të kanë Në punë, shokët e mi, tre shokë, Adem Hoti që që atje ka pas po të rinë, edhe në dy tjerë, e, që kemi punu bashkë, e kanë ditë vleftën tem, nuk më kanë marrë në punë. Unë nuk dojsha me shku drejtor aty shka, po shofer jem, ko, edhe shofer. Mira pas ke bo që e shku në gurbet. E po që me po tjetër? 5.000, qysh mi majtë? Hajde, Çka punojsh atje kur shkove? pozici më të kam. Një herë kom punu një dy vjetë kështu, po, ndërtimtari veç prej ditës parë kam vozit. Se a im tha, a, a ki patent, thash po. E tani E cili është gabimi që s'ja fol vetës? që kam besu shumë. Të besu shumë? Edhe është gënjyn. Qa është për... E me pas kuj kohën 10 vjet mbrapa, çka kishe ndryshu? Isha martua ja dy herë. Pse? Ishe martu? Jo, mërë kam gëru pasuri. Ja, jetë pas ka metër pikë edhe një me bo. Jo, Allah, jo, ti për po vinë kur jo.